Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, men taradda min jabalin fahuwa fi nari jahannam yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abada. Thot kush zhuhet nga lartësia e kodrës, ajo është në xhenem. E përgjithmonë do të jetë në xhenem dhe përgjithmonë do të dënohet duke u hudh nga kodra në xhenem. Edhe në ditën e gjykimit dënimi nda ketë në formë me cilën forma ja ka marrë shpirtin vetvetes. Pastaj thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, dhe kush ja merr shpirtin vetes me helm, thot përgjithmonë do të jetë në xhenem dhe përgjithmonë me helm do të bëhet azab në xhenem. E kush ja merr shpirtin thot vetes me hekur, ai përgjithmonë do të jetë në xhenem dhe përgjithmonë me hekur do të bëhet azab dhe do të dënohet në xhenem. Por hekri atjet nuk është sikurse i ktuit. O vëllezër, ky hadith i madh që transmetohet në Sahihun Imam Buhariut dhe Muslimit në e bën me dije azabin dhe dënimin e madh që e ka ai person që merr guximin me amor shpirtin vetvetes së tij. Pa marr parasysh se çfarë probleme shka, asgjë nuk e arsyeton vetvrasjen. Shpirtin ta ka dhënë Allahu Azza wa Jall dhe ai ta merr shpirtin. Shpirtin e ka dhënë e kalon Allahu liç që me ta marr me laçe e vdekjes kur ka me tarë dhe xheli. E jo ti me marr guximin me i dhon fund dietës tonde duke mos qenë i dërueshëm dhe duke mos qenë përballues i sfidave dhe telasheve që i ka kjo jetë e kjo dunjo. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: "Badarani abdi bi nafsihi harramtu alaihi al-jannah." Hadithin kutsi që transmetohet një ashtu në Sahihun e Imam Buhariut dhe Muslimit, thot robi jam i amori vetvetes shpirtin, thot ja bona haram atij xhennetin. Ja bona haram atij xhennetin. Ja ndalova për gjithmonë atij xhennetin. Që ta ban me dije shëmtimin e këtij veprimi të madh. Mos mendoni se errësirës dhe telashës së kësaj dunjoje keni më i dhon në fund me vetvrasje duke mendu se aty keni me gjithë dritën. Jo vallahi, pas kësaj errësire pasojnë dhe vijojnë errësira të shumta. Azab dhe dënim mbi dënim. Telashe mbi telashe. Shumica keç kuptojnë një gjë të tillë dhe mendon se problemeve dhe telasheve ka më i dhon në fund duke e vra veten e vet. Jo vëllezër, telashet hënës kanë më filluar, problemet hënës kanë më filluar mas vetvrasjes tonde. Mas këtij problemi vijojnë shumë azabe, jashtëzakonisht të mëdha.